Molit gjendet një ta quajmë ligj, më vogël se e përmetit, por me të njëjtin burim, atë termal dhe shërues, e cila po frekuentohet nga shumë njerëz. Ajo nuk është shumë e thellë, e nuk mbahet mend të këtë shteruar ndonjëherë. Ka vlera të shumta, përfshirë këtu edhe ato arkeologjike. Për momentin jemi në fshatin Vërbas, si për këtë komunës Granasit. Këtu jemi në një bërim termal, të më thonë ujë termal, cila është përdur, që përdur të edhe sëtë, është renovu kove të fundit nga banorët vendas, për nevoja të tyre që logaritës si ujë shërus. Mirë po, nëse bazuar nga aspekti arkeologjik si profesor, që kam ndorë, për shumë ceramikë për jullës si pas mendimit tim, duke bazuar nga forma dhe teknika prodhimit të tyre, mendoj që janë prehistorike. Duke bazuar në provadhe në arkeologjinë e Kosovës që i përkasin bronzë dhe vonë dhe hekurit e hershme. Në këtë kontekst, më i me pretendu dhe me supozu se ky vend ka mujtë me qenë një objekt sakral, ku njerë qytetarët e sojkuar kanë orë, kanë kryu rite të ndryshme religjuze ose për nevoja shëruse, duke pas parasysh që në atë ku besimi ka qenë në politisë, besimi në shumë zotra, mund, pasi që edhe gërmime nuk janë bërë këto, për mundet me qenë i ngritë ndër një altar që ju kanë përkushtu ndër një përëndije të ndryshme. Po, si burim ka përbërë shumë të elemente minerale, edhe banorët e kanë vrejtë që shërën së mundje ndryshme të lkurës, sidomës. Është zonë private, por pronari i kësaj tukë e kanon për shfrizim të gjithë qytetarët Kosovës, pa dalën. Këtu nuk përfundon gjithçka, sepse kjo zonë ka faktet që këtu pari është jetuar mijëra vite më herët. Rrëth 400 metrë largë burimit termal, balafaqohemi me fakte reale që kjo pjesë ishte shtëpi e kala për dikë dikur. Është një fjallë kuptuhet si faktet flasin më shumë se fjallet, kështë si përshin edhe për plotë qeramik, dhe më hanë si pas studiuzve ose që kom punu në ngërmime arkeologjike me profesorin tim të ndëruar, profesor Arben Hajdarin, kom marë dëshka mësimi rreth qeramikës, edhe me ndrejkë se kje pjesë i përket për juës Ramake, dhe më se Ramake në gjatë ku gjatë sundimet të dyre, vërmbanimet i kanë pasë në për pjesë fushore dhe kudrinore të vogla. Po, kjo ndodhë në basë artefakte, në basë qeramikës ndodhë në disa faza, dhe më hanë këtu për pas për juës Ramake kemi edhe antikitetin e vonë që i bje shëklit 4 deri në shekullin e 6. Sidomos edhe në gjatë periudhës perandorët Justiniani, i cili ka bën edhe rindërtimet e fortifikatave. Është shekullin e 6, viti 526-565. Rrugës së kthimit, syri mbreht i arkeologut sheh diçka që ne të tjerët vetë se e kaluam. Çe. Është për amë, mundet me koma këtë sandini tje, kam dhe u këtë qështu. Moneda Romake na drejton tek rruga që jemi nisur, e cila u ndërtua pikërisht nga ata që prodhuan edhe atë monedë. Në fakt jo, nuk është aksidentale, është pak histori, po në mas pare e falem drej shukën të Marvelin, i cili nuk ka pos gjithë mund, nuk ka pas vizitim edhe kemi dorë shpesh, kemi vizitu këtë vend, se ja vlenë. Edhe rastësisht në 2017, me sa kujtoj, me thonë kemi dalë për një vizit rutinore, kështu të shëtit dhe e kom vajtë rastësisht si është një rrugës që ju ndërtu në tash. Edhe për ta pyjë dhe shtu më tregoj për këtë vend të mirë, po në vrejta me murët, me gurë të ansurë, me trasejnë e rrugës e vrejta se është një, në kina të bëjmë një rrugë madh vjetër. Edhe pastaj e kom ndjek traktin e murës. Po besoj mund të jetë edhe në bazë të arkeologëve, mund të jetë dikun pe shekullit 3 deri në shekullin 4-5 pas Krishtit. Për shumë kë, kjo mund të mbetet vetëm një kod, por ajo brenda saj përmban mure, shtëpi e një kalatë të tërë, që me dojmos duhet të dalë përmbi.